Shkakton reagime riadhesimi një 42 vjeçari turk të ndaluar në Shqipëri me dokumente të falsifikuara. Partia Demokratike kërkoi sqarime nëse janë respektuar të drejtat e tij. Policia thotë se janë zbatuar të gjitha procedurat ligjore. Ngjarje e rëndë në një familje shqiptare në Australi ku një 55 vjeçar ka vrarë me armë vajzën dhe dhëndrin e tij dhe më pas ka tentuar vetvrasjen. Mediat lokale raportojnë se shkak është bërë një konflikt familjar pak orë para natës së vitit të ri. Shqipëria nuk ka një marrëveshje për marrjen e gazit natyror që do të kalojnë vendin ton nga gasjellësi TAP. Qeveria thotë se po bëhen marrëveshje me kompani që i kanë prenotuar rezervat e gazit, i cili do të përdoret për prodhimin e energjisë elektrike. Të dhënat e Instat zbulojnë se 1/3 aksidenteve rrugore në vend ka si përgjegjës moshat e reja dhe që kanë pak përvojë. Specialistët thonë se mosha që mban numrin më të madh të aksidenteve është nga 25 në 36 vjeç. Apokaliptike e kanë përshkruar mediat ndërkombëtare situatën nga zjarre që kanë përfshirë Australinë. Deri tani numërohen 18 viktima, 10 të zhdukur dhe mijëra persona që i drejtohen Bregdetit për të shpëtuar flakëve. Ju përshëndes, mirë se vini në TV Klan, ky është edicioni Lajmeve të orës 15:30. Do të jemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Ka shkaktuar reagime riadhesimi i një 42 vjeçari turk i ndaluar në Shqipëri me dokumente të falsifikuara. Partia Demokratike ka kërkuar sqarime për rastin nëse janë respektuar të drejtat e tij, por policia thotë se janë zbatuar të gjitha procedurat ligjore. Ky është Harun Çelik, një 42 vjeçar turk i cili në korrik të vitit të kaluar u arrestua në dalje të aeroportit të Rinasit me një pasaport kanadeze të falsifikuar. Pasi vuajti për 5 muaj e gjysmë dënimi në burgjet shqiptare për falsifikim dokumentesh, ai u lirua në 1 janar. Por qëndrimi i tij në Shqipëri jashtëqelis nuk zgjati pasi menjëherë është riadhesuar. Pas daljes nga burgu 302 në rrugën Mine Peza në Tiranë, ai është shoqëruar për në zyrat e emigracionit ku janë plotësuar dokumentet e riadhesimit. Siç duket edhe në këto pamje, i shoqëruar me forcat të policisë, ai është përcjell deri në aeroportin e Rinasit. Miq të shumë të tij kanë reaguar në rrjetet sociale duke e quajtur këtë vendim të paligjshëm. Sipas tyre ai përndiqet në vendin e tij si mbështetës i imamit Fethullah Gülen, një prej armiqve të presidentit Erdogan. Një reagim për çështjen bëri në rrjetet sociale dhe Partia Demokratike që kërkoi sqarime për rastin. Heshtja dhe zgjedhja e datës 1 janar për këtë veprim na detyrojnë të kërkojmë transparencë të menjëhershme për çfarë po ndodh dhe përgjigje nëse veprimet e autoriteteve janë në përputhje me ligjet në fuqi. Konventat ndërkombëtare dhe të drejtat e njerëzit është prioritare për çdo vend demokratik, veçanërisht në procesin e integrimit evropian, të respektojë këto parime të drejta e detyrime. Shkelja e tyre është kthyer në rregull për qeverinë e korruptuar dhe të inkriminuar të Edi Ramës. Televizioni Klan kërkoi një reagim zyrtar nga policia e shtetit për çështjen. Por zyra e shtypit tha se janë ndjekur të gjitha procedurat e përcaktuara në ligjin për të huajt. Ky shtetës ishte i dënuar dhe në 1 janar doli nga burgu. Ky shtetës është kapur me dokumente false nga policia kufitare në dalje në Rinas dhe për këtë u dënua. Në bazë të ligjit për të huajt, janë bërë procedurat ligjore për largimin nga Shqipëria. 42 vjeçari Harun Çelik është mësues me profesion. Nuk ka ende një sqarim zyrtar nëse ai kishte kërkuar azil politik në vendin ton dhe nëse u dërgua jashtë vullnetit të tij sërish në Turqi. Një ngjarje rëndë vjen nga Australia, ku një 55 vjeçar shqiptar ka vrarë me armë vajzën dhe dhëndrin e tij dhe më pas ka tentuar të vetvritet. Mediat lokale shkruajnë se shkak është bërë një konflikt familjar vetëm pak orë para natës së ndërimit të viteve. Tragjedi në një familje shqiptare në Melbourne të Australisë, ku një 55 vjeçar ka vrarë me armë zjarri pak orë para darkës së vitit të ri, vajzën dhe dhëndrin e tij. Viktimat janë Lindita Musaj, 25 vjeçe, dhe bashkëshorti i saj, Veton Musaj, 29 vjeç. Ata kishin vetëm një vit që ishin martuar dhe në rrjetet sociale kishin ende të publikuara pamje nga dasma e tyre. Pas krimit, 55 vjeçari Osman Shaptafaj ka tentuar të vetvritet duke qelluar mbi veten, por aktualisht ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Mediat shkruajnë se shkak i krimit ka qenë një konflikt në prag të vitit të ri. Në një moment, 55 vjeçari ka marrë një armë që mbante në shtëpi dhe ka hapur zjarr mbi çiftin. Vajza ndroi jetë në vend, ndërsa dhëndri pak orë më pas në spital. Njëri prej fqinjve tha se ngjarja kishte ndodhur në hyrje të shtëpisë dhe se ai kishte parë autorin teksa largohej nga banesa me armë në dorë.
dhe prapa një pemë që lloi mbi veten. Ai e përshkroi 55 vjeçarin si njeri të dhunshëm dhe që rëmbehej shpejt. Policia lokale tha se po heton ngjarjen dhe se pista kryesore është ajo e mosmarrveshjeve familjare. Çifti i të rinjve kishte shkuar për vizitë në banesën e prindërve kur ndodhi krimi. 25 vjeçaria punonte si recepcioniste në një kompani që merrej me shitblerje pronash, ndërsa bashkëshorti në njërin prej degëve të Bankës së Australisë. Policia e Fierit ka zbardhur një ngjarje të ndodhur më 30 dhjetor në fshatin Dukas të Patosit, ku 2 persona kanë qelluar me armë një 60 vjeçar. Për fat, 60 vjeçari nuk ka pësuar lëndime. Policia tha se ka identifikuar dhe vënë në prang nga autorët të 2 34 vjeç. Shkaki i ngjarjes është bërë një konflikt për motive të dobta. Policia sekuestroi dhe një armë gjallë të përdorur nga 2 të rinjt. Një zjarë i fuqishëm përfshiu një banesë mëngjesin e sotëm në lagjen Partizani të Vlorës. Shkak mendohet se është bërë një shkëndijë elektrike. Një banesë private është përfshirë nga flakët rreth orës 8:30 minuta të mëngjesit së njëjtës në lagjen Partizani në Vlorë. Paraprakisht dyshohet se shkaki i flakëve ka qenë një shkëndijë elektrike, e cila dyshohet se ka ardhur nga kuzhina. Në momentin e shpërthimit të zjarrit në banesë kanë qenë familjarët, të cilët kanë mundur të dalin menjëherë jashtë. Erdhën në kohë, erdhën, të gjithë erdhën. Po çdo, flaka ishte në maj. Për 5 minuta këtu plasi flaka ne u dogjëm. Në vend ngjarje shkuan 3 zjarr fikse, të cilat janë përpjekur të vënë flakët nën kontroll. Gjithsesi zjarri ka shkrumbuar gjithçka brenda banesës, duke lënë këtë familje në mes të 4 rrugëve. Jam ndjeku. E ku do flini tani? S'ka ku të fle. Policia e Vlorës dhe një grup ekspertësh po hetojnë më tej rreth shkakut të zjarrit. Shqipëria nuk ka një marrëveshje për rezervimin e gazit që do të kalojë në vendin tonë nëpërmjet gasjellësit TAP. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Ilir Betja thotë se po bëhen marrëveshje me kompanitë të cilat kanë prenotuar rezervimin e gazit, i cili do të përdoret për energji elektrike. Shqipëria nuk ka një marrëveshje me konsorciumin e gasjellësit Transadriatik për të marrë gazin natyror nga kompanitë në Greqi e Itali, të cilat i kanë të prenotuar këto sasi. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Ilir Betja thotë se një pjesë të konsiderueshme të sasive të tyre do të përdoren për të kthyer gazin në energji elektrike. Në 10 BCM të para ne nuk kemi të bukuara kapacitete drejt për drejt nga shitsi në Shadenis, por mundet dhe kemi të drejt të marrim në formë reverse flow nga ata që e kanë tashmë prenotuar. Sasin, 8 BCM janë të prenotuar në Itali. Planet e qeverisë për prodhimin e energjisë elektrike nga gazi natyror janë ambicioze, pasi synohet që në vitet e ardhshme të prodhohen deri në 1000 megavator nga termocentralet. Planet tona për gazin janë ambicioze, sidomos për prodhimin e energjisë elektrike. Ne pretendojmë të kemi rreth 1000 megawatt kapacitet instaluar në termocentrale që do të punojnë me gaz për prodhimin e energjisë elektrike. Në 4 vitet e fundit humbjet që kanë ardhur kompanive publike në sektorin e energjisë elektrike për shkak të prodhimit të energjisë vetëm nga uji arrin në $250 milion. Do të kemi një burim të shtuar të energjisë elektrike dhe një stabilizim të sistemit tonë për siguri furnizimi në raport me pasigurinë që na jep prodhimi vetëm nga uji, nga hecet. Deri tani ka përfunduar 90% e projektit të ndërtimit të projektit TAP, ndërsa vitin e ardhshëm gasjellësi do të futet në fazën e testimit për të nisur punën në muajin tetor. Të dhënat e Instat zbulojnë se 1/3 e aksidenteve rrugore në vendin tonë kanë si përgjegjës moshat e reja dhe që kanë pak përvojë në drejtimin e automjeteve. Dhe sipas specialistëve, moshat me numrin më të madh të aksidenteve rrugore janë nga 25 në 36 vjeç. Mungesa e zbatimit të rregullave të qarkullimit rrugor nga drejtuesi i automjetit klasifikohet nga Instat si shkaku kryesor për 76.1% të aksidenteve të ndodhura në Shqipëri vetëm në muajin nëntor të 2019-s. Kryesimin e mban grup mosha 25 deri 34 vjeç. Përfshirjen e të rinjve në aksidentet rrugore, drejtuesit e autoshkollave e lidhin me mungesën e përvojës. Jo të gjithë grupë mosha që kërkojnë patent kanë refleksit e duhur për aftësitë për të reaguar ndaj ngacmuesve të ndryshëm ose për përmirësuar elemente e ngarjes. Grupë mosha që janë me refleksi mësojnë elemente e ngarjes, po jo atë më thelbësore në përvojën. Një nxënës si të rregullt në Shqipëri do t'i mjaftonin 2 muaj për të marrë një patent për drejtimin e automjetit. Po sipas instruktorëve vetëm kursi nuk mjafton, ndaj propozojnë që për shoferët e rinj të ketë mbikëqyrje. E gjithë bota legjislacionin e ka të përmirësuar për grupë moshët e reja, kur nuk mund të kujdësh makinën
pa patur vitin e parë të ngarjes, një shofer me eksperiencë të paktën 3 vjeçar të ketë shoferi eksperiencë, i cili shërbesi këshilltar për shoferët e rinj. Kjo tek ne nuk ka ndodhur, duhet të ndërhyjnë patjetër në licitacion. Një praktikë e tillë ndiqet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa në të tjera vende marrja e një leje drejtimi nuk është një mision i lehtë. Në Suedi, një nga vendet me më pak aksidente në botë, provimi i teorisë kalon në 3 faza përmes 8 testimeve të ndryshme. Ndërsa në praktikë ata duhet të kalojnë edhe provën e rrezikut që mund të zhvillohet në një pistë të spërkatur më herët me vaj. Në Francë, prova për marrjen e licencës zgjat nga 2 deri në 3 vjet, ndërsa në Australi deri në 4 vjet. Sipas të dhënave të Instat, nga 1363 aksidente të ndodhura gjatë periudhës janar-nëntor 2019, numrin më të lartë me 406 aksidente e mban grup mosha 25 deri 34 vjeç, ndërsa drejtuesit deri 24 vjeç që zën vendin e dytë janë përfshirë në 285 aksidente. Shqetësim pas festave të fundvitit janë kilogramat e shtuar. Nutricionistët thonë se janë të shumtë ata që e përjetojnë këtë situatë me stres. Festat lën pas kilet e shtuara, por nutricionistët thonë se nuk duhet të shqetësoheni pasi ato mund të hiqen shumë shpejt nëse tregoni kujdes me ushqimin. Edhe nëse kemi abuzuar pak, nuk duhet të ndihemi në faj apo të ndihemi të trembur, pasi organizmi jonë është një makineri perfekte që i ka të gjithë mekanizmat për ta pastruar trupin dhe nga ngarkesat që neve kemi ngrënë. Shpeshherë nga frika e asaj që kemi ngrënë, na ndodh që të abuzojmë në krah të kundërt, dezintoksikimit, depurimit. Sipas dietologëve, ushqimet që konsumojmë gjatë festave na shtojnë deri në 3 kg në trupin tonë. Kemi abuzuar me alkoolin, kemi abuzuar një çik me ëmbëlsirat. Ajo duhet jemi të kujdesshëm është të fillojmë një regjim të rregullt. Këto sallamrat, prosciutrat që normalisht i kemi, duhet t'i shtyjmë për një periudhë një çik më pas. Është e pashmangshme, 1 deri në 2 kg, mas edhe 3 kg shtojnë në feste. Nëse duam pastaj të humbasim ato 2-3 kg që neve kemi marrë, duhet një regjim i rregullt hipokalorik. Duke marrë më pak sasi kalorish nga nevojat që neve kemi ditore, arrim të humbasim shumë mirë deri në 4 kg në muaj. Por jo pak persona e marrin me stres shtimi në peshë. Personat që kanë një regjim të rregullt dhe peshë trupore të rregullt në përditësinë e tyre ndikohen negativisht dhe ju krijon një lloj problemi. Më problematike janë personat që kanë probleme mbi peshë dhe obeziteti, sepse këto kanë pastaj më shumë punë dhe më shumë nevojë për të pasur një regjim të rregullt. Aktiviteti fizik i shoqëruar me ushqimin e kujdesshëm dhe konsumimin e sa më shumë ujë dhe lëngjeve është këshilla që dietologët japin për një trup perfekt. Për herë të parë, Organizata Botërore e Shëndetësisë vëren ulje të numrit të meshkujve që pinë duhan. Krahasuar me 2 vite më parë, në nivel botëror pritet që të ketë 10 milion duhanpirës më pak. Duhanpirja tek meshkujt po shënon rënje në vitin e fundit. Ekspertët e shëndetësisë botërore raportojnë se për herë të parë, që prej vitit 2000, po shikohet një rënje numrit të meshkujve që konsumojnë duhan. Raporti global parashikon që në 2020 të kemi 1 milion më pak meshkuj që pinë duhan, e sa i takon totalit të duhanpirësve në 2020, krahasuar me 2018, ekspertët kanë pritshmëri në rënje me 10 milion duhanpirës. Të dhënat globale për 2019 flasin për konsumim të lartë të duhanit tek meshkujt, shifër e cila shkon në 1.33 miliard. Duhani konsumohet nga 240 milion femra dhe 43 milion fëmijë të moshës 13-15 vjeç. Vendet europiane dhe ato me të ardhurat të pakta vazhdojnë të kenë nivel të lartë të konsumit të duhanit. Si pasojë e duhanpirjes, më shumë se 8 milion njerëz vdesin çdo vit, afërsisht gjysma e përdoruesve të rinj. Më shumë se 7 milion prej këtyre vdekjeve janë nga përdorimi i drejtpërdrejt i duhanit, ndërsa rreth 1.2 milion janë për shkak të ekspozimit ndaj tymit të duhanit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopset e serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur.
Flasim tani për një lajm të minutave të fundit. Një aksident i rënd ka ndodhur vetëm para pak qastesh në rrugën Xhamfizekeko në zonën e Porcelanit në kryeqytet. Mësohet se 2 automjete janë përplasur me njëri tjetrin dhe më pas kanë përfunduar në trotuar. Aty kanë goditur 2 kalimtar, një burr dhe një grua, të cilët kanë humbur jetën si pasojë e goditjes. Të plagosur kanë mbetur edhe 2 drejtuesit e mjeteve. Nuk dihet ende identiteti i viktimave. Tani shkojmë me zhvillimet në Kosovë, ku pas kalimit të festave të fund vitit, ka nisur lëvizjet për krijimin e qeverisë së re. Lidhja Demokratike e Kosovës njoftoi sot se ditën e hënë do të mbledh strukturat e saj, ku temë diskutimi do të jenë negociatat me lëvizjen vetvendosje. Fillimisht LDK do të mbledh kryesinë e partisë dhe më pas grupin parlamentar. Takimet do të mbahen në të njëjtën ditë, ku kreu i vetvendosjes Albin Kurti do të shkojë në takimin e thirrur nga presidenti i vendit Hashim Thaçi. Kurti refuzoi 2 ftesat e para të presidentit, duke propozuar 6 janarin si datë të përshtatshme për të marrë mandatimin e formimit të qeverisë. Ngërçi në arritjen e marrëveshjes mes LDK-s dhe vetvendosjes mbetet posti i presidentit. Në Maqedoninë e Veriut, ndërkohë opozita ka pranuar të ndryshojë emrin e propozuar prej saj për postin e ministrit të brendshëm në qeverinë teknike që do të çojë vendin në zgjedhje. Kreu i VMRO DPMN-s Kristian Mickoski tha se do të diskutonte sërish me kryeministrin Zaev. Ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegët e Klan Maqedonisë. VMRO DPMN opozitare do të propozojë një kandidat tjetër për postin e ministrit teknik të punëve të brendshme në qeverinë kalimtare. Emrin e tij, lideri i partisë, do ta publikojë më vonë gjatë ditës, pasi të konsultohet përmes telefonit me kryeministrin Zoran Zaev dhe liderin e BDI-s Ali Ahmeti. Sot do të propozoj emër të ri, kandidat për njëri të parë të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Zaev do të bie dhe së bashku me popullin do t'i kalojmë të gjitha pengesat që na i vendosin ai dhe të tjerët. Detyra kryesore e ministrit të përkohshëm, sipas Mickovskit, do të jetë i bëj publike të gjitha ato që nuk ka arritur t'i bëjë paraardhësi i tij. Nga partia në pushtet, LSDM, thonë se çdo zgjedhje ligjore për ta është e pranueshme. Ne besojmë se do të kemi propozim konkret dhe nëse ai propozim është në pajtueshmëri me ligjin dhe me kushtetutën, nuk shohim arsye pse prej nesër mos të kemi qeveri teknike. Sipas paralajmërimeve, nesër kryeministri Zoran Zaev do të dorëhiqet, kurse presidenti i vendit Stevo Pendarovski duhet t'ia besojë mandatin Oliver Spasovskit, i cili u emërua kryeministër teknik i qeverisë kalimtare që duhet t'i organizojë zgjedhjet e 12 prillit. Parlamenti nesër deri në mesnatë pritet ta votojë qeverinë teknike. Apokaliptike e kanë përshkruar mediat ndërkombëtare situatën në Australi si pasojë e zjarreve masive që kanë përfshirë vendin. Deri tani numërohen 18 viktima, 10 të zhdukur dhe mijëra të tjerë që i drejtohen Bregdetit për të shpëtuar flakëve. Është përkeqësuar situata si pasojë e zjarreve masive në Australi. Më e rënduar gjendja paraqitet në Victoria dhe New South Wales, ku 7 persona kanë humbur jetën dhe 17 të tjerë rezultojnë të humbur. Autoritetet kanë urdhëruar evakuim masiv të banorëve, më i madhi në historinë e rajonit. Autoritetet kanë deklaruar gjendjen e jashtëzakonshme 7 ditore, e treta e shpallur që prej shtatorit. Videot e postuara në internet tregojnë një situatë apokaliptike, ku automjetet e zjarfikësve kalojnë në përpyje të djegura, kanë gur dhe kafshë të tjera që arratisen, njerëz që i drejtohen Bregdetit dhe mijëra që kanë mbetur të izoluar në qytete të shkatëruar tashmë nga zjarret. Këto pamje ndërkohë vijnë nga Zelanda e Re, e cila është mbuluar nga re tymi që kanë ardhur nga Australia. Qielli dhe bora në male kanë marrë ngjyrë të verdhë. Që prej nisjes së zjarreve në shtator të 2019-s, 18 persona kanë humbur jetën dhe mbi 1200 shtëpi janë djegur si pasojë e flakëve. Një tjetër panoram ofron Indonezia në këtë fillim vit si pasojë e përmbytjeve masive që kanë përfshirë vendin. Flitet deri tani për 29 viktima dhe 30 milion të tjerë të mbetur të pastre. Rëndohet bilanci tragjik i përmbytjeve masive që kanë përfshirë Xhakartën, kryeqytetin e Indonezisë në ditët e para të këtij viti. Autoritetet vendase flasin për 29 viktima. Mijëra të tjerë janë larguar nga shtëpitë e tyre. Deri tani numërohen mbi 30 milion persona të pastre. Kjo valë përmbytjesh nisi pas shirave të rrëmbyeshëm që vunë në ujë hapësira të mëdha.
Qindra shtëpi janë dëmtuar nga përmbytjet të konsideruara si më të mëdhat në vitet e fundit. Grupet e shpëtimit vijojnë pa ndërprer punën në terren për të nxjerrë gra, fëmijë dhe të moshuar që gjenden të rrethuar nga uji. Autoritetet njoftuan se janë evakuuar mbi 31.000 persona. Kryeministri i Izraelit, Benjamin Netanyahu, do t'i kërkoj parlamentit të tij imunitet për të mbrojtur kështu nga akuzat për korrupsion. Ai 70 vjeçari akuzohet për 3 raste korruptive, por po bën gjithçka të mundur që të mos nisë procesi gjyqësor. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu njoftoi zyrtarisht se do t'i kërkojë parlamentit imunitet nga ndjekja penale për 3 raste korrupsioni. Duke shpjeguar vendimin e tij, ai tha se planifikon të udhëheqë vendin edhe për shumë vite të tjera. Deputetët në parlamentin izraelit nuk kanë imunitet të garantuar nga ndjekja penale. Në momentin që Netanyahu paraqet kërkesën për imunitet, gjyqi kundër tij do të ndalet deri në vendimin e parlamentit. Kryeministri 70 vjeçar u akuzua në muajin nëntor të vitit 2019 për shkelje të besimit dhe mashtrim në 3 raste korrupsioni. Mediat vendase thonë se këshilltarët e Netanyahut janë të shqetësuar nëse akuzat do ndikojnë në zgjedhjet parlamentare të marsit. Këto janë zgjedhjet e treta që mbahen brenda një viti pasi asnjë krah politik nuk po arrin ta formojë shumicën në parlament për qeverinë e re. Opozita thotë se janë të bindur që Netanyahu është fajtor dhe e kanë dënuar vendimin e kryeministrit për të kërkuar imunitet nga parlamenti. Tani do të flasim për disa nga personazhet e showbizit që preferuan t'i kalojnë festat e fundvitit në plazhe. Mes tyre është edhe këngëtarja shqiptare Dua Lipa. Sezoni festiv i fundvitit automatikisht lidhet me dritat, borën dhe të ftohtin. Por shumë personazhe zgjedhin detin dhe diellin për të kaluar pushimet e dimrit. Një prej tyre është Dua Lipa, e cila po kalon disa ditë relaksi me të dashurinë e saj në plazhet e Miamit. Dua është shfaqur në formë të mirë me një kostum me pika, ku ka tërhequr vëmendjen e paparazzëve. Janar, bashkëshorte e futbollistit Icardi, gjithashtu ka zgjedhur të pushojë në Maldive për të lënë pas të ftohtin në Itali së Veriut. Me forma të plota, bjondja simpatike nuk nguron të tregojë diçka më tepër në foto të nxehta. Edhe fashion blogerja më e dashur e kompanive të mëdha të modës, Chiara Ferragni, ka treguar format e saj në disa foto të publikuara nga Dubai. 32 vjeçaria po kalon disa ditë pushime me të birin dhe bashkëshortin Fedes. Tu kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët. Edicioni radhës vjen në orën 19:30 deri atë më pas.